8 marsi, 2 data që u kushtohen mësuesve dhe gruas në Vau Idejes janë festuar me aktivitete masive të organizuara nga Shkolla e Mesme e Bashkuar Monsignor Luciano Avgustini dhe Bashkia. Koncerti i larmishëm artistik, fjalimet përshëndetëse për mësuesit dhe vlerësimi me certifikata për kontributin e tyre, panajeri me punimet e nxënësve dhe aktivitete të tjera në kuadër të këtyre 2 ditëve ishin buqeta festive në këtë zonë për 7-8 marsin. Vazhdon një traditë prej 5 viteve, të cilën ne kemi konceptuar në kuadrin e një dite të hapur, ku nxënësit aktivizojnë me të gjitha format e talenteve të tyre që kanë, duke filluar nga programi artistik, me këngë, valle, humor, recitime, për të vazhduar më pastaj me punimet e tyre të ekspozitës së pikturës, me punime të materiale ricikluese. Gjithashtu kemi edhe një panajër me gatimet tradicionale të zonës, të cilët me shumë dëshirë fëmijët dhe prindërit e tyre kanë punuar për t'i paraqitur pikërisht në ditën më të shenjtë që kanë mësuesit. Drejtoria jonë e arsimit është shumë bashkëpunuese me shkollat që ne kena në territorin e bashkisë tonë, edhe gjithmonë është në mbështetje si ndaj aktiviteteve, po ashtu edhe ndaj nevojave që ato kanë, dhe munona që më asistu sa më shumë tjetë mujtën për arsimimin. Panajeri i nxënësve me punime të ndryshme nga materiale të riciklueshme ishte një nga aktivitetet kryesore të kësaj dite, për të cilin mësuesja biologjisë Gjustina Simoni vlerëson fantazinë dhe talentin e nxënësve. Punimet nxënësave pikante, sepse nxënësat tonë kanë shumë talent tek kjo pjesë, me piktura prej nxënësave po prep, me panajirin ushqimor, me grupin artistik të shkollës. Shkolla e Mesme e Bashkuar Monsignor Luciano Avgustini në Vau Idejes ka rreth 300 nxënës dhe 40 mësues. Krahas mësimdhënies, kjo shkollë shquhet edhe për organizimin e aktiviteteve kulturore, artistike, sportive dhe bashkëpunimin me komunitetin.